Përshëndetje nxënës të dashur. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Farie. Në lëndën e matematikës kam përgatitur një njësi mësimore që titullohet Detyra të ndryshme lidhur me drejtat. Këtë njësi mësimore e kemi në librin e matematikës 4, faqe 31. Ju lutem, hapni librat e matematikës. Në fillim nxënës të dashur, së pari do të kujtojmë drejtësat. Çfarë po shihni këtu? Këtu kam paraqitur një vijë të drejtë dhe shkronjën e vogël A. Pra, kjo është një drejtës, sepse drejtëza është vijë e drejtë e cila vazhdon pafundësisht në të dy anët e saj. Çfarë kemi thënë tjetër për drejtësat? Ju kujtohet? Kemi thënë që dy drejtëza A dhe B, që kanë një pikë të përbashkët P, si që është paraqitur në figurë, quhen drejtëza që priten. Pra, pika P quhet pikprerja e drejtëzave A dhe B. Kemi mësuar që dy drejtëza A dhe B, që nuk kanë asnjë pikë të përbashkët, quhen drejtëza paralele. Pra, në këtë rast kemi drejtëzën A dhe drejtëzën B. Siç po shihet, nuk kanë asnjë pikë të përbashkët. Prandaj, quhen drejtëza paralele dhe dy drejtëza A dhe B që priten dhe formojnë katër kënde të drejta, quhen drejtëza normale. Pra, në këtë rast drejtëza A dhe drejtëza B, pra, priten e mes veti në pikën A dhe kur priten, formojnë katër kënde të drejta. Atëherë, këto drejtëza, pra A dhe B, quhen drejtëza normale. Vazhdojmë me ushtrimin e parë. Është dhënë drejtëza A dhe pika P, që nuk i takon drejtëzës A. Kërkesa është të vizatojmë një drejtëz B që kalon në për pikën P dhe është normale me drejtëzën A. Pra, kemi pra drejtëzën A dhe një pikë që nuk i takon drejtëzës A. Kemi paraqitur drejtëzën B që kalon në për pikën P dhe është paralele me drejtëzën A. Pra, A paralele me B. Është dhënë drejtëza B dhe pika P që i takon pra drejtëzës B, vizatojmë drejtëzën A që është normale me drejtëzën B. Çfarë duhet të bëjmë? Pra, vizatojmë një drejtëz A që është normale me drejtëzën B. Shenja pra është A normale me B. Vazhdojmë, është dhënë drejtëza A dhe një pikë P që nuk i takon drejtëzës A. Vizatojmë drejtëzën B, që të kalon në për pikën B dhe pritet në drejtëzën A. Pra, drejtëza A është prerëse me drejtëzën B. Në vazhdim të zënës të dashur, do të vështrojmë figurën dhe plotësojmë. Figura është paraqitur kështu, një katror i jashtëm, me pikat A, B dhe C, D, dërsa katrori brendshëm me F, E dhe L, K. Atëherë, caktojmë cilat brin janë paralele dhe cilat janë normale. Atëherë, A, B është paralele me C, D dhe A, C është paralele me B, D. E, F, pra të katrori brendshëm, është paralele me LK dhe FL është paralele me EK. AB është normale me AC. BA është normale me BD. BD është normale me DC, sepse pa formojnë këndet e drita, dhe CD është normale me CA. Vazhdojmë me katrorin e brendshëm,
EF është normale me EK, LF është normale me LK, KL është normale me KI dhe FI është normale me FL. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Është dhënë drejtëza A dhe pikat B dhe C që nuk i takojnë drejtëzës A. Vizatojmë drejtëzën B që kalon në për pikën B dhe është normale në drejtëzën A. Pra, vizatojmë drejtëzën B që kalon në për pikën B dhe është normale me drejtëzën A. Pastaj, drejtëzën C që kalon në për pikën C dhe është normale me drejtëzën A. Përshkruani me fjalë pozitën reciproke të drejtëzave B dhe C. Çfarë mendoni? Cila është pozita reciproke e këtyre drejtëzave? Pozita reciproke mes drejtëzave B dhe C është paralele sepse nuk kanë asnjë pikë të përbashkët mes vete, pra nuk kanë kupritën mes vete. Për këtë arsye, pozita reciproke e drejtëzës B dhe C është paralele. Nxënës të dashur, ushtrimet e mbetura ju vazhdoni t'i plotësoni. Fëmijë të dashur, kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për sot. Deri në takimin e radhës, miru pafshi.